Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri ka pranuar se ka zhvilluar takime me ish agentin e FBI-s Charles McGonigal, që është vënë në akuzë për korrupsion. Gjiknuri tha se ai e ka takuar McGonigal pasi ky fundit ishte zhvilluar biseda e takime me kryeministrin Rama, por Gjiknuri nuk ka dhënë asnjë detaj në lidhje me këto takime. Unë e kam takuar si ministër pasi e ka takuar kryeministri, kemi biseduar me të. Nuk mund t'i përgjigjem çdo pyetje për takime që unë bëj me një zyrtar të caktuar. Kur e kam takuar ka qenë drejtori në detyrë. Nëse keni lexuar dosjen, nuk flitet aty për ndonjë shqetësim sepse ka takuar një ministër të Republikës së Shqipërisë. Në zyrën time nuk ka qenë i shoqëruar nga zoti Duçka. Unë nuk mund t'jap detaje këtu, nuk është studio televizive për të hequr kredon e dyshimeve të tjerëve, tha Gjiknuri.